ta filloj referimi me një histori me Hafiz Abrikoçin, i cili është edhe instituti sot Hafiz Abrikoçi, që ka marrë përsi për këtë konferencën e parë për muajin Ramazan në Republikën e Shqipërisë. Në vitin 2001, ishme një udhëtim bashkë, edhe pyesë si agjëroja në Burg në atë kohë, si ishte, e dini, Hafizi ka qenë mbi 20 vite në Burg, themeluesi i parë i Komitetit Musliman të Shqipërisë. Dhe më thotë, nga që e mbashkë me agjërimin e fshetas, dhe ato në arrishin gardianët gjithmonë kujdesje, dhe e dini që unë do agjëroja, kështë vetëm një buk të thatë, edhe e dishim oraret e agjërimit, pra e to i ndishin me sy, dhe gardiani ishte aq shpirt keq sa që gjithmonë godiste dhe gjithmonë më bindet fikët. Në një moment thot, nga rënja të fikët thot, pash në lloj vegimi ose djova një zë thot, duro thot se ti nuk je më i mirë se Jusufi alayhis salam. Dhe kur më thot a fizik të duro se ti nuk je më i mirë se Jusufi alayhis salam, se profeti, filloi të lutoj se ishte burri i vjetër, burri i madh. Dhe unë u habita se si njerëzit në atë kohë, se ne sot nuk e perceptojmë dot agjërimin, sot më shumë e kemi si luksë sa s'ta themi një sakrifice të madhe që kam pas bërë njerëzit apo besimtarët për para nesh. Me gjitha të, që ta fillojmë edhe referatën, Ramazan në vetë vete, gjuhën arabe do të thotë muaj nxehtësisë. Shumë për komentatorëve të gjuhës arabe e mendojnë që Ramazani në vetë vete ka marrë emrin për shkak të agjërimit, pra, sepse nxehtësia ndjek gjithçka, po dha agjërimi ndjek gjunahet. Pra ky është edhe koncepti i përkufizimit të fjalës së muajit të Ramazan, i cili në vetvete është edhe tema jonë që ndjek mëkatet ashtu siç ndjek nxehtësia, gjithçka që kur është një nxehtësi e madhe, gjithçka që kap në të top. E tha edhe moderatori që agjërimi ka qenë apo ka qenë këtë gjithë popojt e tjerë, për para neshë, dhe Kurani e tregon këtë, thotë Allahu subhanahu wa taala në Kuran, ja ju ledhina amenu, kutibe alikum së jamu, kema kutibe ale ledhine, min kablikum le alekum të takun. Kjo që keni besuar, thotë, ne ju obliguan ju agjërimin, si që ju obligua popojt të tjerët për para jush, dhe shkaku për këtë është që ju të afroni sa më shumë me Zotin. Pra njëri ju në vetë vete, të afrohet me Zotin në rëmjet disa gjërat e veçanta. Po jo vetëm me Zotin, njeriu nëpërmjet afrimit me Zotin afrohet edhe me njerëzit, sepse s'ka kuptim që njeriu të afrohet me Zotin dhe mos të afrohet me njerëzit. Prandaj ky ajet kuranor nuk ka një shkak specifik të zbritjes, por ka zbritur në vitin e 2 të Hijretit, thonë dietarët dhe komentatorët. Dhe ajo që më pëlqen më shumë është citati profetik që e shpjegon këtë ajet kur Muhamedi alayhis salam, profeti i dashur, thotë: "Agjërimi është për mua." Është gjithçka e specifikuar për profetin tonë. Pra në qofë sa adhurimet e tjera, për shumë, janë për Zotin, janë edhe për ne, në mënyrë metaforike, Zotin Gjithësisë thotë, agjërimi është diçka specifike, pra është diçka private që i takon Zotin Gjithësisë, që na tregon ne që në momentin që ne agjërojmë, me sinqeritet plot, ne kemi një afrimitet me Zotin, ndryshe nga adhurimet e tjera, dhe ne duhet ta perceptojmë të përparësve sa ditë, ose në nesër, ose pas nesër, pas nesër jemi në muajin e Ramazanit, që kjo është diçka specifike që Zotin e na adhuron. Shumë prej besimtarve të ndershëm dhe të drejtë mendojnë agjërimi si pastrim të vetvetes. Në fakt, Muhamedi a.s. po dhe Kurani në tregon që haxhi dhe agjërimi nuk janë adhurime që kanë të bëjnë vetëm me pastrimin tënd shpirtëror, po janë adhurime që kanë të bëjnë me edhe njëherë ristrukturimin e shoqërisë, edhe njëherë që njerëzit ta shikojnë që ky adhurim është e mirë kolektive, e mirë e bashkisë. Pra në qofë se namazi është e mira jote private dhe ti falesh, agjërimi nuk e ka trajtu profeti alayhis salam në këtë forme, po e ka trajtu ndryshe. Si që ato citati profetik për këtë? Muhamedi alayhis salam në thotë, agjërimi është buroj. Është buroj. Dhe kur të vi muaj agjërimi për dikë për ju, atëherë mos ta te kaloj me veti apo me vese shoqërore të ndaluara për shoqërinë, a që të dëmtojnë të tjerët. Citate thot felajef feth o elajef suk. As mos krye me kate në muajnë agjërimit, po thot një citat tjetër bukur shumë, të më regullu shumë Muhamedi alayhis salam, që shumë prej djetarve nuk e interpretojnë, ose interpretojnë, por neve nuk kemi dijen e duhur për të interpretuar, është thot dhe mos të mbarti cilësit e ignorancës.
Dhe në qofë se dikush të të shanatë, apo e luftonatë, shive termin tjetër, e luftonatë, do të ta marrë me shpatë, vi dikur ta marrë me shpatë, t'ja vendose shpatën atit të zotërisë për para, a i t'i thotë, mos t'i kthehet në të njëjtën qëndrim, po t'i thotë, unë jam agjerus. Pra, agjerimi, edhe në rastet të emergjencave, pra, në rastet konfliktit social, konfliktit shoqëror, mbart virtytet e ndërtimit të shëndetësit bashkësisë. Pra gjërimin e vetvete e mëson bashkësinë se si kjo bashkësi ketë një sjellje të mirë, qoftë dhe në dëm të interesit personal, se kur thot Muhamedi alayhis salam, qoftë të lufton dikur, dhe ti thuje sot o Zot unë jam agjerues. Edhe thot pra se citati tjetër profetik, dhe thot Zoti i gjithësisë, edhe thot goja dhe aroma thot. Ndoshta që i duket të tjerëve e rëndon të agjeruesit është më e dashur ke Allahu se sa thot era e miskut. Misku është një nga erat më të bukura dhe më të mira që mund të prodhoj shoqëria njerëzore. Pra, ky është edhe koncepti që agjerimi është mburoj. Pra një agjerues i cili në një citat tjetër profeti alayhis salam na tregon këtë dhe thotë bukur: "Men lam yataqul az-zuri wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadha ta'ama wa sharaba." Fat ai cili thotë nuk e merr mundimin të lej dëshminë e rrem. Dhe vepron me të, nuk lej ignorancën, atëherë Zoti nuk ka nevojë thotë që ai të lej thot ushqimin, të ngrënien dhe pirjen. Ç'i kuptim ka dëshmia e rënë? Dëshmia e rënë ka të bëjë me çështje të cilat njeriu i ka shumë dëshirë për jetën, por shumë një pron që ti je në padimë dikë dhe në mënyrë pa drejtë do ta marrësh dhe agjeron, nuk vlen agjerimi. Ose vlen agjerimi, por nuk i merr sebapet e agjerimit. Nuk ka ndryshuar jetën tatë agjerimi. Ke një problem familjar me motrën, me vllajën, me shoqërinë, me babain dhe nëpërmjet agjerimit nuk e zgjidh këtë problem, nuk e ke plotësuar agjerimin. Ke diçka tjetër që ka të bëjë me jetën tënde të përditshme. Ke një mëkat të përhershëm që vetëm ti e di. Askush tjetër përveç Zotit nuk e di këtë mëkat. Në muajin e agjerimit, siç e thotë citati tjetër profetik, thotë është muaji thotë që thotë Zoti thotë, kjo është metaforë. Po është dhe reale në jetën e përditshme mund ta shikojmë. Është interpretim, por megjithatë unë mendoj që është reale që Zoti thotë shejtan të mëdhenj thotë i lidh muajin e agjerimit. A dha të shejtanin tonë të brendshëm atë luftën tonë të brendshme që e kemi për herë me se cili për nesh ka një luftë brendshme që e di ai dhe nuk e di askush. Atë agjerimi duhet të jetë mburoj për këtë që ta ndryshojë jetën e përditshme. Të parë tanë, muajin e agjerimit e kishin muaj, jo vetëm feste, po e kishin muaj ibadeti. Dhe shumë prej nesh tregojnë, përveç agjeroshen dhe farz, agjeroshen dhe sunetet pra të parë tanë, sepse e kishin një perceptim dhe thoni, thotë, në qofë se syri, thotë, që ka kriju Zoti është për të parë në jashtë, me i fjallë, në ka dhënë Zoti syri që të shikojnë qëqërin që në rëthonë, rreth nesh agjerimi është syri i zemrës, ai që shikon brendsinë tonë. Kështu që unë nuk do ta zgjas, por lutem Zotin gjithësisë që bëhet ky muaj i madhërueshëm se vetë për neve, që të ndryshojmë pak nga jeta jonë, bëhet sebeb dhe për shoqërinë. Pra, neve gjatë gjithë kohës nuk kemi vetëm ato sofrat e ndaje që ne hajmë ushqim, por është bashkimi ynë, bashkimi i zemrave tona me veprat mira në punë të mira, këtë muaj madhërueshëm, shaqë qoftë i pranuar për gjithë ju. Zoti ju shpërblet për timin. Faleminderit.